con qenë në keshën dhe municion duhur. Këtu, Ismail Sejdiu po flet për kushtet në të cilat gjatë të 90-tave i kishte dalë në ndim Zahir Pajazitit kundër forcave serbe. Duket se tregimet të tila për të e edhe për Isak Shabanin kishin shkuar në adres të presidencës, qka edhe bëri që i pari vendit Hashim Thaçi t'i dekoroj me medalje. Por jo të gjithë ju gëzua njërës nga këto dekorata. Ish ushtar të UÇK-s që shërbye në zonën operative të Lapit po e cilsojnë skandaloz veprimin e kreu të shtetit, t'i ndaj dekorate dhe Sejdiut për të cilin thonë se nuk ka kontribuar asnjëherë në luftë. Ismail Sejdiu disa herë ka qenë me neve në bisedime, mirë po, kur neja kemi ofru mundësin për në veprim, Ismail Sejdiu ka dezertu. Organizata jonë këtë përsan e ka shpal edhe sabotus të luftës gorile dhe të ushtrisë rinëtarët Kosovës. Këta ish luftëtarë të mbledhur në organizatën Guerilla 1991-1997, e që thonë se ishin krah heroit Zahir Pajaziti deri në frymën e fundit, mohojnë se e mbajnë në mend se i dijon nga lufta. Në momentin që Zahir Pajaziti ka kërsit pushkën e parë, ata si ka pas nga të veti. Zahir Pajaziti me ta unë jotë vetëm në partinë parlamentare në të kohë që është kone formume, kanë qenë në kryesi bashkë. Klan Kosova kontaktoi Sejdiun, i cili ndodhet jashtë Kosovës për arsye shëndetësore. Ky i mohon akuzat nga ish luftëtarët. Gjatë kohës kur kemi vepruar me të madhin Zahir Pajazitin, kemi vepruar në ilegalitet të thellë dhe opinioni nuk e di. Madje ka pasur raste kur edhe shokët brenda grupit nuk kanë pasur dieni për të gjitha gjërat, sepse unë me Zahirin nuk kemi pasur besim të plot tek të gjithë. Unë e kam pasur Hasanin Xhenës, e kam njohur shumë mirë dhe ndaj tij kam pasur rezervë të madhe. Ai edhe sot mundohet të shtrembëroj historinë. Ndërkaq zyrtar brenda presidencës i kanë thënë televizionit se dekoratat janë vlerësuar fillimisht nga komisioni dhe se kushdo nga bashkëluftëtarët e Zahir Pajazitit është i mirëpritur të bëjë kërkesë në presidencë për këtë. Por antarët e organizatës Guerilla 91-97 zotohen se çështjen e ndarjes së dekoratave pa merit do ta dërgojnë edhe në gjykatën kushtetuese.